Që farë ndodhe? Po, pyetje ime është më lejoni ta njësë me një pyetje, pse do përfundoj që është dhe në gjukatë? Sepse ju kundërshtoni, ata kundërshtojnë, dhe zi gjukata apo ju? Ne së kundërshtojnë mas gjë. Pra ju e pranojnë të mbëdhe apo ju? Ne së kemi, okej, për ta shpeguar. Ose më sakë, pjesa tjetër mund të thotë për ne qëndronë, ju nuk jeni më presidente dhe do shkojnë gjukatë. Êshtë arbitri fundit, fundor që mund të zi të qështje. Logika që në gjukatë. Pikse parin, duhet të kuptojmë e, në qëfar kushtesh zhvillohet një mbledhje e asambleja apo një mbledhje urdrit psikologut. Një mbledhje e asambleje për të zhvilluar ka një bazë legislative në cilën duhet zhvilluar. Ne në ka ardhur para disa ditve një oftim pran urdrit psikologut, jo zyrtar, që janë mbledhur firma të psikologve për të bërë një të tretën e psikologve dhe për të thirur asamblejnë e arzakonshme edhe pa u depozituar këto firma dhe pa u depozituar kjo njoftim, kjo kërkes, uhum. kjo lajmërim nga psikologët, presidenti urdrit, pasi jemi konsultuar dhe me kshilin komtar, se duhet kuptojmë urdri psikologut nuk është presidenti urdrit psikologut, pa urdri psikologut ka një sërë organe shtjera që funksionojnë, bi bazën e cilave meren vendimet, presidenti nuk merë shdo vendim të urdrit psikologut, se kjo është uhum. besoj që është të shmonduri për këdoj që e digjon, uh, jemi konsultuar dhe uh, presidenti ka dalë me një deklarat në të cilën ka thënë, edhe pse nuk është depozituar as një firm aktualisht pra në urdrit psikologut, nuk ka as një njoftim zyrtar për këtë gjë, ne jemi gati që të mbledhim asamblen, apo të bëjmë një takime psikologut, apo hajta quajmë qëfar të doni, edhe nëse firmat bëhen, hajta konsiderojmë asambleti e është dhe koshme, mm -hmm. si që, si që parashikon legislacioni, dhe nëse firmat nuk bëhen, thërasim po një asamble për të diskutuar ato problematika që psikologët shtrojnë. Në e firma të ishë në përjo? Uh, e them këtë për para se firma të depozitoashin. Firmat janë depozituar të ejnë të në institucion mm. të premë në shmbledhur këshillë i komptar i psikologut dhe kemi vendosur bashkarisht që të bëhet verifikimi firmave Pse bëhet kjo gjë. Në 500 firma që vinë, në 300 firma, në 600, hajtja vëmë numërin sa të doni, duhet bërë një verifikim ligjor ky psikologu që firmos, a është antari urdrit psikologut, a ka të drejt votë ky psikolog, është antari regull të apo jo. Kështu që pa o bërë ky verifikimi, nuk mund të dilet se sa është numri konkret i firmatarve, dhe jo më kote është mbledhur këshili komtar me urgjens ditën e premte për të vendosur po. se si do procedojmë. Dhe nesër që është të hanë, fillon në kore kord verifikimi firmave dhe gjithë kjo nëzitja për të bërë shpejt, unë sinqerisht nuk e kuptoj edhe sot, sepse ishte gjithë koha dur për të futur në një kanal ligjor dhe për të bërë si që duhe një problematik apo disa problematika apo disa kërkesa, hajde të avomemrin që psikologët shtrojnë për të zgjidhur. Dhe ishte gjithë koha nevojshme për të zhvilluar këtë gjë brënda gjitha regulave. Ndo është nuk do ishin prezent 300 veta, mund të ishin 600, mund të kishin vetëm 50 veta prezent. Por, thjesht të kanalizonim këtë në aspektin ligjor. Dhe kjo është e ditur edhe personave që kanë organizuar, po themi këtë takimin, se asamble nuk kemi në kushtet pa parë ashtë ligjore apo jo.